sepse kushtetuta në nelin 73.2 të saj, pika 2 të saj, sankcionon deputetit nuk mund të hiqet liria në çfarëdo lloj forme pa autorizimin e kuvendit të Shqipërisë. Mirë po, për Edi Ramën dhe mercenarët e tij, liria Elvizës jashtë shteti nuk përbën liri. Kjo ka qenë e vërtet vetëm në diktaturën e egër të etërve të Edi Ramës, gjatë të cilës Lëvizja jashtë shteti e qytetarëve ishte e ndaluar me kushtetut, por dhe me plumba. Ajo ishte privilegj që ipej vetëm nga regjimi dhe jo e drejt bazë e garantuar nga ligji apo kushtetuta. Kurse sot, kushtetuta e Shqipërisë në kapitullin e të drejtave politike njerëzore qytetare në nenin 38.2 të saj sankcionon se askush nuk mund të pengohet të dalë lirisht jashtë shteti. Liria Elvizjes është jashtë shteti, është pra një nga liritë kryesore që ligjvendësi shqiptar konsideron kaq të rëndësishme sa të garantohet me kushtetutë. Dhe heqja apo kufizimi i saj mund të bëhet vetëm për rastin e deputetit, vetëm me autorizimin e parlamentit. Liria Elvizjes është liri themelore në Konventën Europiane të Drejtave të Njeriut dhe njëra nga lirit më themelore që qëndrojnë në bazë të Bashkimit Europian. Liria Elvizjes jashtë shteti pra është një nga liritë kryesore që ligjvendësi konsideroi kaq të rëndësishme sa ta garantoi me kushtetutë. Liria Elvizjes është liri themelore në Konventën Europiane të Drejtave të Njeriut dhe nga liritë themelore të Bashkimit Europian. Sigurisht, Edi Rama dhe kafshët e tij të fermës Orvoljane, Larot, Gjoka, Kraja, Mellonaj, kanë lexuar kushtetutën dhe nenet të saj, por ata në hakmarrje të verbër politike e injorojnë dhe shkelmojnë atë. Edi Rama është i tmerruar nga betejë pa kthim e opozitës në parlament për të drejtat e saj kushtetuese, kurse larot e saj, larot e tij, kafshët e fermës George Orwellit, gjykatësia kriminele e shkarkuar nga Sali Berisha si keqbërse për korrupsion, gjoka. Prokurori Gjelati Sigurimit të Shtetit Kraja, që është larguar nga drejtësia me ligjin e lustracionit iniciativës Sali Berishës aso kohë president Republike, dhe që qëndron sot në detyrë si një zuzar, pa ligj dhe moral, në dhunim flagrant të ligjit të sotëm organik të prokurorisë, i cili i bazuar në nenin 6 të kushtetutës aktuale, e nxjerr jashtë shërbimi këtë kriminel për të shkuarën e tij të zezë. Prokuroria Enkelejda Millonaj e denancuar 10 herë nga Sali Berisha për lidhjet e saj me bandën e Elbasanit dhe që si skllave e tavlën Begojarisit mban prej vitesh shqiptar në kundërshtim me kushtetutën dhe Konventën Europiane të Drejtave të Njeriut, dosjen e padis kundër tavlantit të saj, duke i mohuar të drejtën kushtetuese qytetarit kundërshtar dhe padic të tavlan Begojarisit, në mënyrë që ai të mos ngret dot padi në gjykatë kushtetuese dhe më pas në gjykatën ndërkombëtare të Strasburgut për tavlantin e saj. Si përfundim, për bastardin e Gjelatit Kristaq Rama dhe grupin e tij të strukturuar kriminal banor të fermës George Orwellit, liria Elvizjes nuk përbën liri dhe ndalimi i saj nuk përbën formë heqje lirie. Ndërkohë që për Bashkimin Evropian, liria Elvizjes përbën lirinë e dytë themelore të qytetarëve evropian. Në të gjitha manualet dhe komentarët
liria e lëvizjes brenda dhe jashtë vendit përbën një nga liritë më kryesore të individit dhe garantohet në aktet më themelore kombëtare ndërkombëtare.